Doktor, kënaqësi të kemi këto. Faleminderit, kënaqësia është e imja. Faleminderit shumë. Nuk kemi katikjem temës COVID-it, sigurisht që do të jetë ndoshta ajo pika kryesore që kemi me diskutuar edhe këtu në studio. Si është jesh sot, po flas kështu, të flasim ndoshta një bisedë pak më gjatë. Si është të jesh në profesionin e infektologut? A është kjo një sfidë shumë e vështirë, sidomos në këtë dy vjeçar për ju edhe për gjithë infektologët e tjerë? Dëgjoni, infektologjia është një lëmi emergjente. Dhe ne jemi të mësuar tërkohën me këto sfida shëndetësore. Është vërtet që këto dy vite të fundit kanë qenë shumë të ngarkuara, por si do që tjetë, kur ta kesh profesionin e mjekut si misjan, gjithë gjë bëhet më mirë, edhe më lehtë. Profesioni jot ka qenë një mision? Sigurisht që po. Definitivisht profesioni mjekut është mision. Që jem mjek në shtëpi, jem mjek në familje, jem mjek në rrugë, jem mjek në vend të punës, pra dallon shumë prej profesioneve të tjera. Si e kemi sot klinikën e infektologjisë? Ka raste të shumta që po lajmërohen me Covid apo jo? Më duket është qetë, nëse se gaboj. Për momentin është situata nën kontroll, relativisht është qetë. Numrat ditor të rasteve të reja janë një shifrore, ndërsa numrat e pacientëve të cilët veç kanë nevojë për spitalizim nga Covid janë minor kështu. Po, po. Si ishte para dy viteve? Si nisi gjithçka? Ta rikthejmë dorasha një histori të shkurt, në pika të shkurta ta rrëfejmë pak. Si reaguat ju si ekspert, po them profesionist të lëmisë, kur patë edhe rastet e para që zbarkuan në klinikën infektive? Realisht duhet të them nuk ka qenë situatë lehtë për shkak se pandemia me Covid kishte shumë çka të paqartë në fillim. Ishin të paqarta rrugët e bartjes, ishin të paqarta shkala e infekciozitetit, dy u bani mitizim në opinion. Mua më kujtohet në atë ndrim, kur ishim neve të nesërmen që kemi pranu rastin e parë, infermierët tona nuk kishin frikë të shkojshin në shpirt përshkak se ishin në familje, mjekët hezitojshin për kundër faktit që i përdorshim të gjitha masat për parandalimin e infekcionit. Pastaj, kemi pas probleme në organizimin e punës, për shkak se profesionistët tjerë të cilët na nevojitëshin si konsultant, hezitojshin të vishin tek për vizitë edhe për konsulta, kështu që e vërtet, fillimi ka pas sfida, por me kalimin e kohës u mësuam me këtë, dhe tash konsiderohet si një patologji e rëndë, por me të cilën duhet të ballafaqohemi. Ka pas edhe shumë lajme të ndryshme, dezinformata nga të shumë persona që ndoshta kanë dhënë që po ipët ose s'po ipët trajtimi dur nga doktor sepse të shtruar me në klinikën infektive me Covid nuk kanë qenë vetëm në klinikën infektive, kanë qenë në gjitha repartët e institucioneve tjera brenda QKK-s. Po, dëgjoni, mas pari një herë në fillim derisa nuk humbushen kapacitetet të plota të klinikës infektive, kemi trajtuar vetëm ne. Por me kalimin e kohës, numri rastet sa vinë të shtohi, atër u deshqet e zgjeroshim në pulmologi, pastaj në mjekësi sportive, pastaj në disa departamentet e internës, pastaj u dasht të hapët edhe një repart në ginekologi për shkak të gjinisë femrore dhe të femrore, pastaj u dasht të hapët edhe një repart për Covid në pediatri për shkak të moshës femirore, kështu që realisht me kalimin e kohës, vështë një pjesë e malë e spitali u shëndrun në spitali me Covid. Bie fjala edhe në klinikën e neurologjisë që kemi pas shëndruar në gjysën e madhe për me pacienta me Covid. Doktor, a është mundon që viruset e tjera, e mundon është kjo po shihet, viruset e tjera normale, që janë viruse sezonale, të jenë më të rënda se Covid-i, pse duhet ndoshta të bëhet gjithë ky alarmim kaq i madh, ka pas raste vdekjesh edhe po them në periudhat e mëhershme, nëse personat kanë pas grip të sezonës, a ka qenë ajo e lansuar tek publiku, pasaj që ta dim publiku që kaq persona kanë vdekur nga një virus i sezonës? Një gjatë duhet të themi që pandemia me Covid ka qenë një pandemie cila e ka befasu edhe botën. Ka befasu, e vërtet. E vërtet, a qëndronë që ka pas shumë paqartësi tash në fillim. Shumë. Paqartësia e parë ka qenë për, edhe pse i kemi ditë kryesisht ato rrugët e bartjes edhe transmisionit që dhe manifestimin klinik për i Wuhanit kërë paracit herën e parë, i kemi shrydzu, edhe pse i kemi shrydzu edhe përvojat e shteteve tjera të cilat ma herët evidentun rastet me Covid, por prapë se prapë me kalimin e kohës nëse i kthehen i pas edhe i shifni prononcimit edhe të ekspertëve ma të njohur botëror,
të gjithë i kanë revidu ato deklaratat e para, do të befasoroshin edhe vetë që kanë thanë në fillim dhe tash, çfarë flasin. Ajo që ka qenë brengose për personelin shëndetësor është se barnat e cilat i kishim në përdorim asjeni nuk ishte i definuar dhe i dokumentuar si anti-Covid si duhet. Dhe nuk kishim vaksine ende. Pra, kur s'ki barë, s'ki vaksin dhe ki vetëm, merë është vetëm e pasojat e smundis, pra me rast të komplikuara, vërtet, është e rëndë. Është e rëndë. Mendoj, vaksinimi është forma e vetme e shpëtimit? Për momentin, po, dhe unë mendoj që vaksinimi do tjetë shpëtimi i planetit nga Covid-i. Do thotë, me vaksinim masiv të gjithë populatës mbot, do të mendoni që do të largohet për një, ose ka, ndoshta, burime informacione, ose studime, sepse ka një studime të shumë ta dinë se si po varione, a do të ketë, ndoshta, edhe verzionet të reja të virusit? Qëndrimit të sot më janë, që sa më shpejt që të arrinë atë imunitetin kolektiv, apo të tufës, si po i thejnë, aq më shpejt Covid-i do të zhduket nga planeti. Por problemi që ndronë që të arrim vaksinimin dikun rrëth 80-90% në rangët e planetit nuk është e letë. Dhe kjo interval kohor, pra deri sa të arrim këtë nivel të vaksinimit, ose të krijimit imunitetit natural përmes kontaktit të drejt për drejt me virusin, do të shoqërohet me paraqitjen e formave të reja. Uroj që format të reja mutante që paraqiten të jenë brenda aspektit të mbrojtjes së vaksinës, pra mos të ndodhë në një befasi që do të kemi nevoj të nanuitë që të bëjmë një vaksinim shtes. Apo do të kemi format të reja, doktor? Sepse po, që tash e pash para disa ditë, se disa ka qenë 100% sakt që ka dalë edhe një vërzion tjetër i ri. Dëgjoni, pa do të paraqiten, ne kemi janë nisë me atë variantin klasik, pasaj bla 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 bla, erdhëm deri te Omikroni. Duat të them që do të ketë forma të reja. Pasazhimi i virusit prej një individit në individ tjetër rrit gjasat e mutacionit. Dhe ky mutacion ne nënkupton në rend të parë ndrimin e agresivitetit, ndrimin e kontagjozitetit, pra do të thotë tipet të cilat mund dalin mund të jenë më agresive ose më pak agresive. Mund të jenë ma kontagjozë ose ma pa kontagjozë. Pra të shkallën e infekciozitet mund të kjerë ma të lartë për më të ullë. Jeni ballafaqu me probleme tila ma agresive pas, ndoshta, paraqitjes parë tek personat, pacientë shumë me virus? Jo, mendoj që varianti Delta ka qenë pak ma e rëndë, dhe sa rastin me Omikron e ndërën nuk i kemi të evidentuar. I kemi dërgu disa mosra në Gjermani për verifikim, por me sa di deri me ditën e djeshme nuk kemi marrë ndonjë rezultat, pra do të të ende nuk kemi. Edhe pse, me që të shpërnda në rang të botës, mjaft të shpërnda Omikroni, mendoj që dje Britania ma dhe shënoj viktimin e parë nga këj variant të iri Omikron. Edhe pse, nëse hynin e website-in në World Metrics, shefni që me mija vdekje evidentohen në ditë në shumicën e shteteve. I bje që Covid-i nuk është hajgare, për ata që besojnë në mitet shumëta, për ata që thonë që teoritë konspirative ndoshta janë shumë besushme, nuk duhet të vakcinohemi e gjërat e tila. I bje që asë njerë të mos besohet në gjëra cilat thuhen, po them, kështu në rrugë, doktor? Dëgjom një diqka, gjithdoherë ka pas grupe njerëzisht të cilet kanë qenë kundër vaksinimit. Por këtë herë, mendoj që kampanja kundër vaksinimit ka pasë dhe prapavi politike për blerjen e paqes sociale në vendet caktuara. Pse e them këte? E them për shkak se të gjitha vendet nuk kanë mund për me siguru vaksinë. Sasia vaksinës e ishte e prodhuar nuk ishte e mjaftushë për tërë botën, dhe vendet që nuk ishte mundësi të asiguronin, i lanë hapsirë kunder propagandës që të zë vend, ndërsa kur u siguru vaksinë, atërëve që filloj që të bëhat vonë. Realisht, nëse flasim tash nga perspektive e sotit, atërë vaksina është e sigurt. Është zgjidhja. Edhe aktualisht është zgjidhja vetme që pandemin të afusim në kontrol. Jeni taku me personat të tjilë cilët kanë besu që nuk duhet të marrin vakcinën, pastaj është rikthy edhe kanë fillu që tjenë, do shta me krejt botën, po the me shumicën prej personave në botë? Ne kemi
kemi pas, mjaft pacient mërënat të cilët kanë thonë në fillim që s'ka COVID, COVID-i nuk është asgjë, COVID-i është grip, dhe të cilët kanë përfunduar në spital me forme komplikuar të COVID-it, të cilët edhe janë pronuncuar në media që kanë bërë gabim. Pra flasë kjo është në periudhën para se të kishim vaksinën. Masi na erdhi vaksina, kem pas forma kur njerëz caktum janë kon kundër vaksinimit dhe pasi janë smu, i kanë pas tjert në klinik që kanë pas form të let që kanë pas një apo dy dozë vaksin, kanë dru komplet opinionin. Problemi që ndronë në ato që ndoshta media duhet pak më tepër të jenë të fokusuara në drejtim të dhënjes hapësirë më tepër këtyre individëve të cilët veç janë pendu pse se kanë marrë vaksinën. Pse thua ti tregojnë mediat që këta persona s'kan besu, por që sot janë ende, jetojnë edhe... Thëm këte, për shkak se shkolla e vaksinimi tash në Kosovë ka rënë shumë. Dje kanë qenë 300 e diçka 400 vaksina që marrë ende ditës. Tash ne jemi në periudhën kur duhet filloj me dozën e tretë të vaksinimit. Pra do thot, tash ne duhet presim një rritje të numrit të pacientëve të cilët, të personave të cilët veç e kanë marrë dozën e dytë, të shkojnë të marrin dozën e tretë, që t'jenë të mbrojtur ashtu si duhet, për shkak se ka vaksin. Dhe pastaj e kemi anën tjetër, jemi dëshmitar të asaj që efektet anësore të vaksinës janë minore, kurse efekti mbrojtës i vaksinës është maksimal. Pra, personat të cilët janë të vaksinuar me 2 ose 3 doza, ata mund të infektohen nga virusi, por forma është, forma e manifestimit klinik është formë shumë e lehtë, zakonisht pa komplikime, edhe nëse komplikohen, numri atyre që kanë pasi curi të pafa bashkë ka qenë minor. Doktor, vetëm 6 muaj ditë që ndron imun një vaksinë në trupin e njeriu, ta duhet të vaksinohem me 4 muaj, 6 muaj ose sa janë me rregull. Kjo varet, dëgjoni, kjo varet nga reagimi i vaksinës, nga imuniteti i personit që e ka marrë vaksinën, varet nga lloji i vaksinës të cilën e merr, por që të gjitha vaksinat janë vaksina imunogjene, pra do të mbrojnë kundër COVID-it. Ko zgjatja e qëndrimit të imunitetit, ne mund të flasim me përvojat që i kemi. Është dëshmuar në botë që imunitet stabil është për 6 muaj dhe mas 6 deri në 8 muaj duhet fillohet me dozën e tretë. A do të sa do të zgjat imuniteti pas dozës së tretë, do duhet ta shohim në projektet dhe në hulumtimet shkencore të mëvonshme. Dëshiron të kesh komunikim me publikun? Të që të rasim, pa problem. Mund të telefononi që tani në numrin 038-603-503 nga Kosova dhe plus 3-3-4-8-1-8-1-8-1-8 nga diaspora të bëni pjesë e bisedës të pyesni doktorin pse duhet të vaksinohemi edhe ju që ende dyshoni dhe keni dyshime që vaksina nuk duhet të mirët, doktori doa dëshmoj të kundërt në tani në studio. Tha që në varet, kur jemi të pjesa imune vaksinës, në varet nga loj i vaksinës, nuk duhet të bëj marketing edhe të bëj reklam që të përmendi emrat caktuar të vaksinës, por deri më tani, cila vaksinë është dëshmuar që është vaksina, ndoshta që i ka bë persona të jenë shumë... Të gjitha vaksinat janë imunogjene, ajo është e dëshmuar. Unë e qenë në prononcim të para, kom pas thanë që popullata e Kosovës do të vaksinohet me vaksinat me të cilat do t'i merë qytetari bashkësisë evropiane. E kom thanë këtë për shkak se kom qenë i vetëdijshëm që të nesërmen do të na nevojitet një pasaportë vaksinale e qarkullimit. Po s'po njihet, doktor, më duket jashtë Kosovës ajo pasaportë e vaksinës. Po si, ka pas dhe probleme në aspektin logistik të futjes së dhënave, për ndryshe jo njihet. Do të thotë njihet. Njihet, po si. Se kam komunikuar me persona të shumë që janë të vaksinuar, është dashur, nuk e di se cila ka qenë zgjidhja e tyre, por nuk është njoftuar. Unë them se deri më sot ne kemi hyrje dhe dalje sa doni prej Kosovës. Shumë mirë, po. Të gjithë ata që dalin kanë duhet ta kenë mbrojtjen vaksinare, pra duhet t'i dëshmojë që i kanë së paku dy dozat e marruna. Me pyetet cila është më e mira, realisht të gjitha janë imunogjene. Dhe cili është dallimi mes njëra tjetrës? Ka pasur shumë nxitim që mos të mirë ndoshta që po i përmendi AstraZeneca. Ka pasur aq shumë komunikim në popullatë që jo të mirët, jo ajo Pfizer, jo kjo tjetra, jo kjo tjetra. Ndoshta këto janë vetëm thashë thëme. Dëgjoni, mas pari tu ka shumë çka që nuk ja vlen edhe të përmendet. Bie fjala, bie fjala. Po. Bie fjala e kemi rastin me AstraZeneca-n që e përmendet. AstraZeneca është vaksinë e zbutur. Pra është virus, por i zbutur. Vaksinat e zbutura i bie që ju do të keni një formë të lehtë
të manifestimit klinik. Pra, është virus që e merrni, por do të krijon imunitet pa rrezik të ndërlikimit. Dhe AstraZeneca ka pas kapacitetin më të madh të prodhimit në kohën kur ishte procesi sigurimit të vaksinës. Dhe ne me vaksinat të zbutura virusale kemi përvojë 50 vjeçare. Pra, do të thotë, si për, sa i përket efekteve anësore, sa i përket efekteve mbrojtëse. Tjetër. Pastaj kemi vaksinat të mbytura, të cilat fatmirësisht. Të mbytura është një lloj i cili prodhohet në Bashkimin Sovjetik, një vaksinë, duhet t'ja përmend emrin. Asnjëse, nëse nuk. Dhe një tjetër që prodhohet në Kinë. Efektet e tyre pritet që t'jenë ma të ulta, pra ma pak t'jenë mbrojtëse, por prap edhe ato e një imunogjene. Në Kosovë ne kemi pas vaksinën AstraZeneca, që ka qenë e atenuar, dhe kemi pas Pfizerin, që është gjenerata e fundit të prodhimit të vaksinës, pra është me atë spike proteins jenë marë kodet të tyre genetike, të cilat janë multiplifiku, janë rregullu dhe janë prodhu në formë të vaksinës. Shumë e dobishme. Shumë e dobishme. Shumë e dobishme, është shumë mbrojtëse dhe mbron shumë mirë. Pra të gjitha format e vaksinës që ne kemi pas në Kosovë, pra kanë qenë kompatibile me tregun evropian dhe me qendrimet e CDC-s dhe të OBSH-s. Pa tjetër që po. Më duket e kemi një telefonuas nëse nuk e ka bëj, a e kemi dikë? Po e kemi, kemi shumë telefonuas. Ta dysh, doktor, që sot nuk pështon edhe 20 minut, ato të jemi bashkë studio. E kemi dikë, të përshëndesim shumë. Të përshëndesim? Po, kush na tret? Ju përshëndet, pari e përshëndet doktorin, i cili është një doktor i mrekullueshëm. Pa tjetër që po, edhe doktori i merë përshëndetjet e tua edhe këtë përshëndetje. Panderit. Panderit. Dhe ishtë ta pysë doktorin, une nuk e kam ditë që e kam pas virusin, po me analizën, kam shku me ba analizën, ka dalën negativ, po e provova me pas dëshirë me provuën, a e kom pasën virusin. Edhe më ka dalë që e kam pas virusin, po une nuk e kam ditë. Nuk e kam ditë që e kam pas virusin. Unë jam e lumë të shëty s'pas ka mundu as pak, në anën tjetër ketë që ndoshta nuk është ditë për shkak që kanë mujtë me u infektu. A je vaksinu, pytja që ndronë? Jo, nuk jam vaksinu, se kom pasën heliobakterian, me antibiotika, më thamë vasit të kryn antibiotikat, mund është mu vaksinuë. Para sa kohë e keni konstatuar që keni dalë pozitiv për koronavirus? Nuk më kanë të regu vetëm me antë gjakut e kam bërë që e kam pasë. Kur e keni bërë gjakun? Gjakun e kam pa që një mujtit. Okej. Edhe më kanë dalën antitrupa. Dëgjomni, të flasim tash për lojnë antitrupëthave cilat i keni, unë nuk mundem, përshka sektor nuk i kam, por dhe të ishte mirë që të konsultoheni me infektologun e parë që e keni më afër, në atë mirë që të mirët një qëndrim lidhur me vaksinimin tuaj, për shkak se imuniteti pas kalimit të Covidit me kohë bie. Pra dhe personat të cilet e kanë kalu Covidin në formë asimptomatike, po madje edhe simptomatike, obligativisht duhet të mbrohen për shkak se pas 6-8 muajve pritën pritët që mos keni më mbrojtje. E tash duhet me marë vakcinën, po? Unë mendoj që duhet të merim vakcinën. Po. Edhe që i kom pas të heliobakterën këto antibiotika që kam fi. Dëgjomni, helikobakteri trajtojt 7 dit me 3 antibiotik, me 2 antibiotik dhe përmbyllët puna. Ajo është një infekcion bakterial që nuk ka lidhje me infekcionin virusal. Normal nuk është mirë që në të njëjtën kohë organizmin të angarkojmë edhe me trajtim të një bakterie dhe me dhanjën e vaksinës, por si dhe që tjetë nuk paraqet një kundër indikacion. Ju trajtimin e keni përfunduar, tash duhet të bëni testin për nivelin antitrupëthave që i keni dhe të shkoni ta merrni vaksinën. Doktor,
Po të pësë diçka tjetër, se e kemi edhe një telefonuas me njëherë tani. Po e përmend që pasojat më të mëdha, po shihen ndoshta 5-6 muaj ose 7 muaj. Ne po jetojmë këtu, po e shohim çdo ditë, ndoshta po ndëgjojmë raste shumë të sidomos tek moshat e shtyra që po fillojnë ankesat e tyre, sidomos me pjesën e mushkrive pas ndoshta një vite. A dëgjoni, jo. Si ka mundësi që të lë pasoja ka gjatë? Po, është vërtet që rastet post-Covid tash jemi tu i pa. Rastet post-Covid tash jemi tu i pa dhe vërtet po kemi të lashe për shkak se ata pacientë që kanë pasur ndërrime ekstensive në mushkëri, tërhiqja komplete e tyre po kërkon kohë të gjatë. Pra, periudha e rehabilitimit të tyre është mjaft e ngadalshme dhe por jo të secili. Por jo të secili. Por zakonisht llogaritet që për 3 deri në 4 muaj shumica dominuese e të sëmurëve me forme në randë klinikete, rikuperohen në jetë. Po. Hajde, kemi, po më duke tjetër telefonuas, për shëndesim shumë. Për shëndesje. Faleminderit shumë, kush inkuadrohet? Deshta, veshti pyetje doktorit, onë nuk e kom bërë testet asë një heret, por e kom marrë 2 vakcinat, edhe nuk e dija, kom posë, nështë kom posë kur. E qka po të ndalë me bërë një test? Valoj, së këmë po, pak njerë, së këmë po, së këmë po, së pasoj, asë simptoma viruset. A i ke marrë 2 vaksinat, po? Po. Shumë bukur, unë të kisha rekomandu të bëjsh një test për nivelin antitrup, thave me pa, sa je imbrojtur dhe a do të ketë nevoj të mendojmë në rastin tuaj për dozën e tretë të vaksines. Përshëndesim, përshëndesim shumë, e kemi tjetër me njerë, po e inkuadrojmë, doktor. Përshëndetje? Përshëndetje. Kush po na thret? Edin Haxhiu nga Filonda. Nëse dëshironi as identitetin, mos e tregoni, s'ndiheni rehat, por që telefonuesi është shumë i hapur. Të falenderojmë shumë? Po, e kam një pyetje për doktorën, se nuk pen gjë, është për këtë vaksinën e Covidit, se në jetën Filondi ku morë 2 fazere. Po njerës po folin që nuk është e mire, shka këtën tani defekte mas 5 vite. Ashtë kjo e sakta, ja, a din t'i shka doktore me nga kalzu për këtë vaksinë. Doktori din shumë, po asë mos u merë me ato teorite personave që s'pomendoj. Po s'merë në qashtu është, po njerës po flasin, asë jo në di që doktore t'i besuet që atë të doktore, pa tjetër. Po s'muet njerë i shkën të doktore. Pa tjetër. Po duat ju them, vaksina Pfizer është e sigurt sa të gjitha vaksina tjera, ndoshta mandje edhe ma e sigurt se sa të tjeret. Dhe ka efekt shumë të mirë mbrojtës, efekte minore anësore, dhe krejt ato që ka thojnë që mas 5 vjetëve ka me pas efekte jo të mira, jo të kësia, krejt janë spekulime, përshkak se këtë vaksinë nuk e kemi që 5 vjetë në përdorim, por e kemi që një vjetë të gjysë. Kështu që vazhdoni, jetoni të lumtur, vaksinohuni. Vaksinohuni. A kemi dikë tjetër, më duket që e kemi edhe një telefonues tjetër, se dia është nga Kosova, po nga diasporat, për shëndesim shumë. Alo, mirë dita. Po, kush në atret? Unë jëm Arsimi për Gilonit. Arsim, për shëndesim. Dasha da pysë, doktorin në dishka, unë vetë kam qenë me COVID, edhe tash një vit, do me thonë, kam përfundu, jem konë svital, po dosha me pytë një, lodhje mu ka shfaq, lodhje. Krejtve na u ka shfaq, më duke ta e lodhje. Do shtash kjo gjendja psiqike, doktor, pak që lidhet edhe me fizikën edhe me krejt. Exakt, efektet në periudhën post-Covid jemi duke hulumtuar, është e mundur që të ketë lidhje me Covidin që e keni kaluar, por duhet ju them, tash kemi edhe viroza tjera të ndryshme të cilat nuk dalojnë shumë nga simptomatologjia e Covidit, ndaj nëse keni në i shenjë të infekcionit, apo në i shenjë të prekjes e rrugve të sipërme respiratore, nuk duhet ja përshkrujmë këte Covidit që e keni kaluar para një vitit. Edhe pse po them, shumë qka është në proces të hulumtimit lidhur me efektet psikike. Mund të thuash se dëgjon nga shtëpia apo pse? Në efektet psikike, në efektet e rikthimit komplet të funksioneve si ma herët. Mirë po rastet, nëse në këtë rast kjo ka qenë mirë, edhe tash ju ka rikthy një lodhje, nuk mund t'i përshruhet ma Covidit, tash duhet t'i përshruhet diçka tjetër.
Se thua, doktor, thua që ka? Po them për shkak se ai është kanë një proces progredus. Mm. Pra do thot, rikuperimi, masit bëhet i plot, atëherë lidhshmëria ndërmjet COVID-it me sindromen post-COVID është mjaft e komplikume. Duhet të përjashtohen krejt shkaktar tjerë të mundshëm për me mbet vetëm post-COVID për me qujtë. Është pak, doktor, une personalisht vet, shumë shpesh ndoshta ndihem më e lodhur, ka njerë pja vlo faj në vjetëve, po 30 vjetë, ndoshta po ndihem shumë e lodhur se para 2 vitësh. Kjo është ndoshta gjendje pak e përzime, thashe dhe njerë me gjendje psiqike, apo është një ana për simptome më të forta të post-Covidit kjo? Sindromi... Që ndihem lodhje dhe ndoshta jemi shumë aktiv ndaj konsumimit të vitaminave, ose... Sindromi lodhjes ka etiologji të ndryshme. Mm. Nga ato që nuk mund t'i dëshpoj farë, pra qofshin ato psiqike, qofshin ato mënyra jetës, qofshin ato defektet e ndryshme në vitamin, në stilin e jetës. Ka shumë shkaktar, nuk mund t'i alam vetëm Covidit. Jo, jo, edhe pse Covidi nuk përjashtohet, jemi real. Asese. E kemi dikë tjetër të përshëndesim shumë? E kemi dikën nga Kosova, po më duket. Përshëndesim? Alo, përshëndetje. Kush po na thret? Ne do të ndodhë atë në klinikën universitare. Përshëndesim shumë, po. Pikë spori, përshëndes doktorit. Mm. Alo, përshëndetje. Po dëgjojmë, mund të lirisht të flesni, po dëgjojmë. Ne kontrollojmë nga qendra klinike universitare. Përshëndes doktorin Ashok. Faleminderit. Dhe të atërës doktori me qëmë që jëmë punëtori gozra dhe një shqisë medicinale. Edhe i ku morë dy vakcinat AstraZeneca. Mm. Edhe asë njerë nuk unë qenë pozitiv. Edhe? Edhe më puna të jetën fdi a të daman 5-0, po AstraZeneca. Dhe zamë në unë ju kësha rekomandu edhe njëherë të testoni në aspektin imunologik për shkak se mas dy dozave ish dasht të keni përgjegje imune si duhet. Ju keni marë dy doza AstraZeneca. Aktualisht në Kosovë është në përdorim vetëm Pfizer kemi. Dhe Pfizeri është shumë i mirë. Shko mere dozën e tretë nëse i ke bot 6 muaj nga doza e dytë. Edhe pse po ju them, ju kisha rekomandu një herë se pari të shkoni dhe t'i bani antitrupsat. Mm. Të përzien dozat me zvete, se ka ndodhë kjo, dhe ka qenë përfitimit e lansuar që nuk është ndonjë problem. Nuk është ndonjë problem, bire, ka... Imunitet më ka të protokole, ka protokole të cilat i rekomandojnë kombinimin. Mm. Ndërsa ne në Kosovë aktualisht kemi pa. Në saku informaton vetëm Pfizerin. Hajde, kalujem tek një tjetër telefonuas nga Kupo Nathret. Përshëndetje. Të përshëndesim shumë. Vesniku nga Peja, përshëndet doktorin. Faleminderit. Me datën 7 prill, jam diagnostifiku me COVID. 7 prill? Kom pas problemet maja shumë. Kom qëndru 2 muaj në spital. Ta shë jam pak ma mirë, po kom probleme shumë edhe kom hala shije nuk kom. Që ajo kom pëngër shumë, pëse së kom qovat shije e guajsin. Spo janë një as një ushimit, as hudrës, as askujta? Pak shumë. Erën po, e shien jo. Erën po, shien jo. E vështirë, doktor, mos me pas shien? E vërtet, çrregullimet në të nuhatur dhe në shem janë evidentuar në pandeminë e Covidit, por atë që dim deri më sot, pra, për këtë interval 2 vjeçar, është që rikthehen. Me kalimin e kohës, rikthehen komplet. Rikthehen komplet. Zgjat kjo periudhë shumë? Zgjat. Varet për individit, por kthehen. Se e vështirë me kocë mushqe dhe mos me është shumë e vërtetë që është vështirë. Mos me di çka e kanë. Kemi vëmë duket i kë. Pak e vështirë. Kush na thret? Mirë mëngjes. Të përshëndesim shumë. Përshëndet doktorin edhe ty. E kam një pyetje. Patjetër. Zoj, pa tjetër, mund se po ndëgjohet, mund të bëni pytjen? Jemi konen me një dhjetore, kemi po 2 muaj që jemi konen spital për koronavirusit. Mm-hmm. Pas... Po, a muna mi marë vakcina tashtja ajo, me nga tregu doktore?
Me 1 dhjetor. Po, 2 muaj kemi po. Da, më thonë, keni dalë në muajin shkurt nga spitali. Ja, ja. Më shkurt ju, po jemi shkuar në 7 orë. E jemi lëshu me 1 dhjetor, këti muaj. Do më thonë, me 1 dhjetor të këti vitit. Po. Para 10 dita, po? 2-3 dite. Po, 2 muaj kemi po, po. E 2 muaj keni qëndru në spital? Okay. Ja, ja, kemi qëndru 2 javë, 3 ditë. Aha, okay. Mendoj që ju duhet të presi së paku 6 mujtet dhe sa të meni dozën e parë. Dozën e parë 6 mujtet, po. Besoj që është përgjigje shumë me shkurt e sakt edhe ta praktikonit. Për shëndesim, zoj, shpesojmë që jeni mirë me shëndet. Nëse kemi edhe dikë tjetër, po e nënkuadrojmë shumë shpejt se kemi edhe rrjedhëm tjetër të programit. E kemi dikë? Alo, alo, derisa të lajmërohet dikush, doktor, të pyes për fond, cili do të ishte një mesazh i jotë i fortë të vaksinohen të gjithë, pavarësisht se cila vaksinë është? Mesazhi im është, vaksinohuni. Cilin do vaksinë që do të merri është imunogjene, ju mbron. Vaksina mbron nga format e randa të smundjes, ju mbron nga vdekja, dhe njëkohësisht, me vaksinim ju do të mbroni jo vetëm veten, por edhe tafërmit tuaj. Pra, apel, vaksinohuni. E kemi më duket edhe dikë po e mbyllim me këtë telefonus. Kush telefonon? Mirë mëngjes. Nëse s'na ndëgjon, po e ndalim me njëherë sepse jemi jashtë kohës. Doktor, kënaqësi shumë e madhe është që të kisha në studio. E di që kanë mbetë edhe shumë pyetje të tjera dhe shumë ndoshta pikpyetje. Pikpyetje s'ka sepse po i dim ndoshta në tërësi ose formalitet të gjitha problemet që mund të shfaqen nga një ana prej viruseve që ka kapluar krejt botën, por që e rëndësishme që ne të jemi këtu ku pas kohë me ju sjell këto informacione publikut. Ju faleminderit juve, edhe ju përgëzoj për këtë emision. Ju kështë rekomanduar që ma shpesh bani emisionet këtila. Pa tjetër. Çdo të martë jemi këtu, kështu që e iftuar, çdo të martë emisionet studios. Faleminderit. Faleminderit shumë, kënaqësi shumë e madhe. Unë kaloni edhe...